Toestemming. Hallo. Oekraïne, anomalie. Ik zou organiseren, je organiseert, maar dat doet het. Nee, ik ben niet zo. Ik word registreren. Si mbasin rregulli do të jetë kjo punë. Po jo, do të vinë këtu, do vinë këtu, deli jashtë futi këtu, duke duhet më ne. Kjo është padesi që bëhet me stres, që stresi, shefi ma si dhënë, ma personalitete, që janë gjithë të dreqarën këmë përgojë dhe punës të tyne. A u thënë, ku pasë dhëtë më të mëjë, nuk është. Unë menojë se kjo të ishe, unë kërkuj përgjeshin, përgjesha nuk më delë. Polisit më dherën, a u thënë, tuk i marë se në kanë njoftuar, së më ka pëmë rësia ose imë gëmulluhet. Në kanë njoftuar me ardhë, me datë, me orë. Ta një këto talën me ne. Unë kam qenë në 8-9-5, ka qenë tu. Nona kam pas mja tu, edhe kam marë tu. Ka rrezik sepse ne edhe s'punim. Por ato, ala nuk kanë zirë përgjesin. Në dy veta, një është përgjesin. Në dy veta, një është përgjesin. Atëve e këto s'kanë zirë përgjesin. Unë këtu i këta, të vimë të përgjesin. Të nga njoftuin. Jo, jo, se kam ba, unë të shkujt përshoj këtë njoftuin. Të më të shkujt të deshën e familjes teme, të i thamë, që shumar punë, se unë nuk më rrinë të thamë, të shkujt pushoj. A më thamë, se jam plak, jam të edhe sa vishë. Varë më nështu me telefon, të deshën e me familjes. Edhe të jeshtë, të ka thamë se zbanë, se unë trajtova me mjësia. Ta një këto, po pëta dhe me ne. Ka më arë qyshë në tepë. Në që të thamë? Më thamë me pritë kur të vinë rada e 80. I fundit. A ka rrezik të gjithë të njerës? Dëso bolë. Bolë ka rrezik. Sohët më së mënej më afer si metër e gjinë se 2 metër, këto janë 50 centim, këto a 50 centim. Më vendë si mund shnërsh, në duke të kinarë mund së mund. Në të dhe për i vjeshtë, ka marrë me e bo, për shka, ka radë. Tu shikë shka rëzikë, se kjo asë më një... Jo, s'ka kërë në të tjene, jo, rëzikë për të vitë. Si shka rëzikë, si shka rëzikë, shala të kërë, se kjo... A shka të keshë kjo? Jo këto, po asë kërkon nuk batë, ta se loj punë, tonë me hile janë. A me duri që ka rëzikë infektimi? Po, pa tjetër, gromovë këto, po, po një nuk në lanë me nëjë gromovë konë, dhe shanë, lamshë këto. Gjeshi ka kanë ministri, këri ministri thalë, kanë këri punë shpetë, qëtë s'këri kush punë. Po qëtë në kanë thanë se këri një punë, po s'merë dhe dhe gjënë. Pa shifë një vetë punë një. Presim se po, se në mezi e kemi pronë, kjo është e paralizume. A duket normale? Që rogë shumë, në njësë organizime? Po tani që kemi një muartë, kësu janë me sakrifica. Me sakrifica duhet me hecë përpora, që asë të mundë. Si qëni? Marie Leshë. Nona? Dava Tuci.